Natën e vitit të ri ti se hidhesh fishekzjarre, unë mendoja ti. Ha. Ah. Thosha unë ti, Ha. thosha unë ti firework ti, duhet jetë shqip ti. U fishekzjarre. Edhe u mendova ti, Firework, aha. u mendova ti, nuk e gjeta. Unë ti edhe u mora me fjalë tjera. Zoti marr. E, ma, U tha se do shpjegonte fjalën, pa Po prit me, se ndodhën përmbytjet pastaj edhe unë duhet shpjegoja fjalën tsunami shqip ti. Ah, po pse në shqip tsunami? Po Se qa është? S'kishte tsunami këtu të rashi e burr. Po bra. Ishin blloku kanalet. Po shira, po qa flood të shpjegoja unë? Nuk e shpjegoja atë, të shpjegoj tsunami. Ah, okay. Flog. Flog, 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 flog. përmbytje ma. Ashtu. Është përmbytje na që kanë vjedh lekët e tenderave që mos pastrojnë ato dhe është përmbytje. Po s'ka si e shpjegon profesori. Kemi fjalën tsunami, Ah, mirë. që ju mendoni se është indonezisht, po që në fakt është shqip. Shqip. Oh, Ja, Qa flet e Na e mbush që nga mendjen. indonezisht. s'është indonezishte, as tajlandisht, Ah, dhe është shqip, unë e Mirë. di. as tibetisht s'është, është shqip. Po na e mbush pa mendje mos bërtit. Ashtu, ta mbushëm mendjen të, që bë? Ha. Tsunami ti. Po. Tsunami. A? Kështu shkruhet ti, tsunami dhe thuhet tsunami ti. Nami e kuptoj unë, po tsun nuk e... Ashtu, pa, se, ja, këtë s'kupton ti, i qetë seja ti, Aha. Bie seja. Se. me ekstrafizëm ti. Po të Edhe vet të zu, Nami. të zu nami ti. Nami. A, kur vjen dallga ti bën namin ti, gjullurdi e madhe ti. Po profesor, se ja u kthy mrapç, nuk iku me ekstrofizëm. Pa e, u bë zeti e. A bra. Ashtu, ashtu. Po mirë, nami. Unë Ah. se ishte nami kur del nami kështu. Po, pra. Po jo, se kur Nami. kur bë kur pe Durrësin ti qa theti me vete, që ka bërë nami ti. Jo, thash u përmbyt, thash. Po. Jo, ja, theti që ka bërë nami ti. Ja, Theti. tha, Bekja tha që ka bërë nami. Tha, e, tha Bekja që ka bërë nami ti. Po, po. Ashtu. Edhe bë të zu nami. Është shqip. Hajde po. Ashtu. Unë e disha se ishte në japonisht, në i kështu, po s'pas ka qenë. Pa e, japonishtja është te pelenishte e folur keq. Jo, re, jo. E shqiptuar keq. Jo, re, jo. Ashtu. O zoti madh. Kalojmë në një fjalë historike ti. Ha. Në një popull të lashti. Në një popull që ka fillimet e qytetërimit ti. Machu Picchu. Jo. Apo jo? Populli Sumer ti. Ah, Sumer, ah, Sumer. Ashtu. Kujdes. me fjalën. Ashtu. Machu Picchu është. Po jo, po kjo. Su I Machu vjen Picchu, erë, Sumer. i vjen erë, si i vjen. Ashtu ti. Flasim për një nga popujt më të lashti. Mos u merr. Mirë po kur ishin këta populli lashti, nuk kishte dushe ti. E, po, bla, Nuk vjen kujdeseshin erë. dot për higjienën ti. Edhe këta kishin një aromë karakteristike ti. Po Edhe ku, te sjetulla? edhe Në ijen. tuti. Sumer ti. Ashtu. Shi, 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 Dhe kur ju afrohesh e këtyre ti, e ndjej që ishin këta se ju vinte erë ti. Po, sa ajo kthehet dhe mbrapsht, ndrojnë vendet ato. Edhe mbrapsht Ermal. kthehet ti. Ermus. Edhe mbrapsht. Edhe mbrapsht kthehet ti. Ajo ti. Po, Po, na kemi se profesori ka dhe Ha? probleme. Kemi sum erdi. Është shqipti. Po. O profesor, Ashtu, rregulloj më një duket- çik se mos të bien. Jo, mas e ka të drejtë se ishte çarë tubi ujit atyre, atëre si në Vlorë, edhe prandaj ishin pa larë. Edhe Vlora ti po të kishte qenë 2-3 ditë, do ishte bërë popullsi e lashti. Po po si sumere. Ashtu. E, se s'është për të qeshur. Ashtu. Po fiks, po pse po qesh se kuptoj. Do kalojmë tek moneda e përbashkët euro ti. Euro pa. Ashtu. Është e Bitcoini. Është shqip. Po ajo do bëhet tani. U edhe euro shqip. Euro shqip. a? Euro. Ashtu ti. Si i bie shqip kjo? Si i bie shqip kjo? Po prito se të Se të tërë juve ti, ju ignorantët ti që nuk studioni, nuk lexoni ti, nuk hapni libra ti, nuk hapni syt ti. Që nuk blem librat, nuk blem librat. Ashtu nuk blini librat e mi ti, që me qëra fjala bëjnë vetëm 27 euro. Ashtu, A pra ne që ka shqip. ashtu. Po shqip, pse shqip do thoni ju? Se ju kujtoni se ka qenë kontinenti evropian Po. dhe moneda quhet euro. Po. Është gabim ti. Ue. Euro është shqip ti. Po ha pra shpjegoj. Kur vetë ti për shembull marton djalin njerit ti, marton vajzën ti, Aha. ka një sebeb ti. Djali A vajzë. euron. Edhe ti shkon për qok ti edhe jedh lek ti, jedh para. Euron. Euron. Edhe e uro, i shtojmë një në kësaj A ti. pra, shef ti. Ashtu, Me qa e shtohet? uron. A? Në jam me çau ngjit apo? Me llakashencë. A me dhakashencë, po. E uron, e uron, e uro, e uron, e uro, e uron. Është shqip. Oj, po profesor, po për ku ja fut doktorit këtë xhepi për shembull? Euron i bie? Jo, të uron doktori ty. Në atë rast. Po, po, ne. A është e qokon. E çakon. Po profesor, po dollar, dollar, Do, ha? dollar. Ja, ja, se Ja, kjo është në rastin e doktorit, për shembull, kur vete ti që të marrësh një shërbim, ai do llar, se ndryshe nuk ta jep shërbimin. Çfarë do? Llar, llar. Do llar, Po llar. llar është llari. Llar me fjalë lek. Ja, uj, po. Ashtu. Ajo është lërë, lërë është. Llove gjëra kështu. E, E, nejse. lërë i thon ijeve. Nejse, Doktori aty fut nejse. ke xhepa ke ijet, prandaj. Nejse. Ah, llar. Ashtu. Që thonë dashkush për atë Kalojmë. nishanin në lër. Po pra. Kalojmë ti tek Leku në lëre. kalojmë ti tek fjalë tjetër ti. Kalo profesor, kalo. Kalojmë te fjala Panamati. Panama. E, U, ka offshore në toponimi, çfarë offshore ti? Ah, jo. Jale. kanali, është kanali, Jale. po, po. Është në Aruba. E mos na është bërë mendja pas trim lekë. Jale. Po pra edhe ti, si Jale. më pastro për ditë tha. Ashtu. Kalojmë te fjala Panamati. Aha. Ashtu, se është që ke gjatë, jo? Më vitën e menin ju. Panama. Na, Panama. Ashtu. Ka dalë namin. Ashtu ti. Panama. Pana është ajo që hidhet makarona. Qo ti, ore djale, Ah, më fal. ore djale, ore djale, Urdho, më fal. ore djale. Po Tu profesor, përgjigj, tu vazhdo. përgjigj. Mm. Ah, di. Atëre, Ha, Hajde. Panamaja ti. ha, shqip. Panama të gjithë e dim që Panamaja ka një kanal ti. Po, Që ky kanali ti u ndërtua nga amerikanët ti për të kaluar anijet ti. po. Për shkurtuar kostot ti. Aha. Edhe që nga ndërtimi i, pan, i kanalit të Panamas, Panamaja u bë shumë e nam, domethënë, shumë e njohur. Po pa u ndërtuar kanali ishte Panama. Do të thënë, Ah, Panam, u, Panam. A Panam. A Panam. Panam. Ashtu. Ah. Po tani do të jetë me nam i Me nama tashi. Ashtu. Tani do Ashtu. bëhet me nama. Qoti. Edhe qik, Se ta Ah. ndryshojnë. Qoti. Po është shqip për Ju që. pëlqeu? Po po, po çfarë fleta? Ah, unë ngela pa fjalë, nuk e di. Blini sa librin. mërzita. Libri ta kuptoni. Blini librin ta kuptoni. 27 euro. Ta është e thellë. E va, Ashtu. shumë. Edhe e gjerë. Ashtu. Nëse. Kalon me anijen brenda. Po, po. Ashtu. Gjithë ato Kanali tragjed- Panamase? Doni ma. Jo, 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 mjaft. Rrofsh. Ma jaft mo. Edhe lidhuni me mua shpeshere. Po, Po, po. po. Se keni ignorante. Ne tash për ditë me ty do rri. Ashtu. Mirë, ja Po, po ja. ja,